është e vërtetë gjithë kjo? Janë 135 fitues me nga një vit vlerë. 10 makina, marka e makinave është Ford. Dhe një apartament. Në çdo Big Market, në të gjithë Shqipërinë, do të ketë nga një fitues. Ky është rrjeti më i madh i supermarketeve në Shqipëri dhe shorteu fillon tani. Sepse ju dini çfarë zgjidhni. Aplikacioni i ri Credence Online është gati. Çiko. Fix për ata që nuk i pëlqejnë rradhët e sportelet. Shumë i thjeshtë për pagesat utilitare. I paguan të gjitha faturat vetëm me një klik. Ja pra, erdhi koha që banka të rinë rradhë për ty. Sigurisht, bëhet. Credence Bank, ne flasim gjuhën tuaj. Me ujin e kulluar të burimeve të qafshtamës. Fal këtij uji të lehtë dhe të pasur me minerale, jeta jonë është plot gjallëri. Qafshtama, uji i shëndetit të mirë.